bestseller mbi Steve Jobs, Benjamin Franklin, Albert Einstein e të tjerë, na ka sjell një biografi të re, mbushur me informacion dhe plot emocione mbi jetën e Leonardo da Vinci. Walter Isaacson, një profesor historie, ka dëmuar në shënimet dhe bloqet e vjetra të Leonardos dhe ka pasuruar atë me të dhënat e reja mbi jetën dhe veprën e mjeshtrit të madh artist, duke thurur një narrativ tepër të kujdesshme që lidh artin me shkencën. Na ka përshkruar gjenialitetin e mjeshtrit artist Leonardo da Vinci, por ndërkohë na ka dhënë dhe një hapësirë tjetër, duke parë këtë njerëz në një dimension tjetër të njerëzores, të zakonshmes. Dhe kemi kuptuar që gjenialiteti i Leonardo da Vinci nuk ishte një gjenialitet i jashtëzakonshëm, por mbështetej me disa aftësi, të cilat të gjithë ne i kemi. Vetëm duhet i përmirësojmë, si kureshtja e flakt, vëmendja e jashtëzakonshme ndaj detajit, një imagjinatë lëzonjare që flirton vazhdimisht me fantazinë. Për këtë libër do të flasim sot për biografinë e Leonardo da Vinci të Walter Isaacson me botuesin e ri të Minervës, David Hudri. David, mirëserdhë në vitrinën e librit. Mirësogjë dhe ju falenderoj për ftesën. E thashë të ri me qënë se është shumë e vështirë sot të gjesh një botues të ri, me këto kërkesa dhe ambicje për cilë biografi të këtyre njerëzve të mdhenj në tregun shqiptar. Tani, dy fjalë për Walter Isaacson. Kush është ky? Çfarë profili ka? Atër, Walter Isaacson është një nga biografët dhe historianët më të njohur dhe më të respektuar në Amerikë. Ai është diplomuar në Universitetin e Harvardit dhe karrierën e ka nisur si gazetar në gazetën The Sunday Times of London në Londër dhe më pas në vitin 1978 i është bashkuar revistës Times si një korrespondent politik dhe më pas është bërë kryeredaktori 14 në historinë e revistës Time. Ndërkohë është CEO i televizionit CNN, që është nga televizionet më të mëdha në gjithë botën. Më shumë ai njihet për biografi që ka bërë, që i përmendët, si që janë biografia e Albert Einstein, biografia e Benjamin Franklin, më e fundi është biografia për Leonardo da Vinci, si dhe kjo konsiderohet edhe biografia më e rëndësishme që ai ka bërë në jetën e tij. Me sa duket, Walter Isaacson i ka me pasion në këto mendje gjeniale të shekujve, apo jo? Po, ai romon këto njerëz, pra njerëz që janë nga periudha e rilindjes, njerëz që kanë lënë gjurmë në historinë e njerëzimit. Mirë, do të flasim sot për një bestseller të tij, siç është Leonardo da Vinci, për mjeshtrin e madh i italian të artit, të rilindjes europiane. Çfarë ka ky libër të re? Çfarë sjell të re ndryshe nga ato që kemi lexuar deri tani për Da Vinci ose ndryshe le të themi nga seriali më i fundit që ka prodhuar Hollywoodi? Ka prodhuar një serial shumë të suksesshëm, Demonët e Da Vincit. Ndryshe nga biografitë e tjera që i ka bërë, për shembull për Einsteinin, për Benjamin Franklin, për të cilët kanë lënë shumë materiale nga jeta e tyre, ka shumë informacione mbi jetesën, mbi arritjet që ata kanë. Për Da Vincin ka shumë pak informacione. Dhe për këtë arsye është më i veçantë si libër sepse Isaacson është mbështetur në shënimet e tij që janë mbi 7000 faqe, shënime që janë skicime, që janë eksperimente që ai ka bërë, që janë mendimet e tij që ai ka hedhur për gjëra që ka dashur studioj, për gjëra që e kanë bërë kurioz në jetën e tij. Sa kohë ishte dashur autorit që ta përfundoi këtë punë kaq të bukur që kemi ne në duar sot? Kjo është një punë disa vjeçare e autorit. Ai shpeshherë është dashur të u thojë edhe në Itali, të takohet me njerëz që kanë informacione për Da Vincin, të shkojë dhe shikojë nga afër pikturat, ato që veprat që ai ka bërë. Ktu autori refuzon ta quajë Da Vincin një mendje gjeniale, një gjeni. Don ta shohë atë një njerëz të zakonshëm. Pse ka këtë tendencë autori? Da Vinci konsiderohet nga gjithë si një nga shpikësit më të mëdhenj, nga piktorët më të mëdhenj, nga skulptorët më të mëdhenj. Megjithatë autori te ky libër përse tregon për sukseset, për arritjet e tij të mëdha që janë të shumta, ai e sjell në një aspekt më njerëzor. Pra e ul nga pjedestali që shumica e njerëzve prirën ta ngrenë Da Vincin. Ai tregon të mëdhat e tij që janë mëdhat e kryesor ishte zvarritja, ai zvarrisë papunësisht projektet e tij. Më bëri përshtypje një letër që i dërgoi një familje të pasur në Firenze për të kërkuar punë dhe pasi i përshkroi se çfarë ishte në gjendje të bënte në fund fare, i tha: "Unë di edhe të pikturoj." Kjo është e vërtetë.
ai konsiderohet si nga pjesëtarët më të mëdhenj, megjithatë në mendjen e tij ai nuk ishte i tillë. Interesante ishte që edhe Walter Isaacson e ka parë atë se e gjithë jashtëzakonshmja e tij si një mendje nëse do ta shohësh si mendje gjeniale, qëndron edhe tek një gjë ndryshe nga të tjerat e tij. Ai ishte një fëmijë jashtëligjshëm. Po, ai në fakt është rritur me nga dy mama dhe si duhet kjo e mbrojti dhe nga vazhdimi i profesionit se babai i tij ishte noter dhe ishte shumë i njohur. Kjo e mbrojti nga vazhdimi i profesionit të noterit. Dhe i dha mundësinë që të ditë natyrë, të eksploronte, të vëzhgonte ato gjëra që ai kishte interes dhe si duhet kjo ja ushqeu atë kurreshtin e tij prej fëmijë, të cilën e kultivoi gjatë jetës dhe është nga vetit e tij më të çmuara, kurreshtja që ka. Pra kurreshtja e flakë, siç e përshkruan autori. Dhe megjithë ai thotë që nëse Leonardo da Vinci nuk do të ishte një fëmijë jashtëligjshëm, ne sot do të kishim ndoshta në Itali, domethënë një noter të njohur, por jo një mjeshtër të madh dhe gjenial që i mbijetoi kohërave dhe u bë i famshëm. Gjenia e Leonardos ishte për faktin që ishte i vëmendshëm ndaj detajeve. Dhe një nga pikturat e tij më të famshme është Mona Lisa, që është e njohur për buzëqeshjen e saj. Kjo pikturë Leonardo ia ndashur 16 vite për ta përfunduar sepse ishte një perfeksionist dhe punonte çdo ditë. Madje edhe kur vdish, piktura e Mona Lisës u gjet në studion e tij. Për ta perfeksionuar buzëqeshjen e saj, atij i është dashur që të pres kufomat e njerëzve dhe shumë neti ka kaluar në morg, duke prerë fytyrat, duke rrjepur lëkurën për të parë indet. Si ishin vendosur muzë. Se si ishin vendosur dhe se si formoi buzëqesha. Praj u magjeps nga mënyra se si formoi buzëqesha dhe donte që ta të realizonte sa më afër reales. Edhe në pikturë këtë gjë. Edhe në pikturë. Një bibliotekë e tërë brenda një libri të vetëm. Këtë mund ta realizonte vetëm Walter Isaacson, një profesor historie, një drejtor dhe kryeredaktor i CNN, por edhe i revistës Times, David. Duke shfletuar rreshtat e këtij libri, pra duke lexuar këtë libër me shumë mendje, do të kuptojmë se buzëqeshja e Mona Lisës do të jetë ndryshe nga herët e tjera. Darka e fundit do të shkriptohet nga të gjitha sekretet e kohës. Dhe bashkë me kryeveprat e mjeshtrit të madh do na shpaloset përpara mendja brillante e një fëmije të jashtëligjshëm me emrin Leonardo, i cili në pak dekada arriti të përjetësojë të bukurën dhe artin. Faleminderit David Hudri që e solle për lexuesin në gjuhën shqipe. Faleminderit edhe për interesin tek ky libër. I veçantë.